yaran, yaraniem, hak e pa dashnin tem. Nëse për mu ju bjen muhabeti, thuaj zemra, ma dashni nuk gjeti. O yaran, yaraniem, hak e pa dashnin tem. Nëse ju bjen muhabeti për mu, thuaj se edu. Mirë mrama juve, nuk po ti qysh me gjithë une zonin, po mirë bëllë si e gjitha, une ju përshëndes, po du me thonë pe emociones kongës, ju përshëndes pe televizionit Syri, une Rut Pytyqi me emisionin Epi. Faleminderit si edhe sonte jeni me neve. Une e kom knashsin, ti kom 2 gra për balë, njonën e kom unike, njofne, këngtare, familjare, humaniste, me vizione pozitive, tana po, veç nejse, flokti ka të bardha, po emnin e ka kryeziu, po nejse. Edhe ndjeri sa musafirja tjetër, është veprimtare e madhe këtu në Zvicër. Mirë se një ardhë, Meli Haxha edhe Shqipe kryeziu. Mirë se e gjetëm. Një prezentim të shkurt, kush është Shqipja. Ka vjen edhe pse jenë Zvicër, edhe kur i erdhe edhe qysh i erdhe. Shumë pyetje. Shumë pyetje. Jam Shqipe kryeziu, e lindën dhe e rritën në Suharek, në një fshat të Suharekës, nga Kosova. Këtu në Zvicër kom ardhë 19 vjeqare. Diku ka qenë vitin 1993. Kam ardhë këtu në Zvicër. Jo marrë se ka qenë shkaku i martesës, jam martu dhe jam ardhë këtu. Ti ka bo burri letrat. Po, mi ka bo. Mje shumë. Mjeli, kjo pytje është edhe për ty e njajtë. Përshëndetje. 4-1. Faleminderit për ftesën. Unë jam Meli Haxha, vi nga Kosova, Mitrovica. Këtu jam që 20 vite. Dhe më thonë jam ardhë dhe për mes martesës. Jam nënë 4 fëmijëve, martume. Jetoj edhe vedhve projektu në Zvicër. Faleminderit shumë. Sa gja. Son të i pas na të dyjat si për letra këkjarë. Qashtu dishka. Pak hajgare. Edhe ndashi me ditë ma shumë për Shqipen, edhe ma shumë për Mielin, që një mas që ti blokit marketingut.
ardhë para shumë viteve, 93-ën i ardhë. Javën e para të kujtohet, qysh ki kujtoft si është Zvicra, edhe qysh e ki përjetu kur i ardhë. Javën e para është fjala. Më ka duk pak ma interesant. Nuk ka qenë si atje, për shamull, si të zgjosh mëngjes del në bërë, këtu jo bardë, ka qenë i banes, 3 dhomshe, sillët që atë java parë, del të në qytet, këthev. Ka qenë pak interesant, më ka arë gjdo gjohë interesant, se ka qenë gjithë shka e re, po gradualisht jam adaptu. E qysh e ki prit, qysh ki kujtoft qysh është para si ardhë? Po, kom pas edhe pak informacione, edhe ka qenë, jo, më të thonë drejten, qysh si fmi, kemi udhëtu se babi jam ka punu në Zvicër, edhe kemi arë si fmi në pushimet verore, ka 3 muaj, se pushimet verore janë të na 3 muaj të shkollimit, edhe kemi ardhë, kemi vizitu vendin këtu, jemi këthy, nuk ka qenë edhe shumë interesant. Por jam ardhë, si e martume. Ke përgatiti për parë, mirë ba? Po, atëherë ku te baba, kur jam ardhë e burri. Po. Për me jetu për gjithë, është fjala. Meliti, kur i ardhë, para 20 vite? Para 20 vite. 2001. Edhe qysh ki ardhë? Të më marrë për mes martesës, që të të. Po, edhe rrugën, qysh e ki bue? A erdh me të marrë kush? Po. I ardhë vetëm, me aeroplana, me kerra, me autobusa. Me aeroplan. Normal, o kanë shpak fillimi, o kanë këto dhe kur jam ardhë, që kur të rritesh me një vend edhe me një kultur tjetër edhe me ardhë kitë me një vend tjetër, me një kultur tjetër, është vërtet pak kënë ndryshe, ama me kohën jemi adaptu, normal. Qenë pak fillimi fështirë, sidomos për gratë që vinë kështu të martume, këtu po menoj. Edhe zakonisht integrimi u kom pak i fështirë, për shkak se ne të shqiptarë kem qef pak të krejojmë familje më njerë, edhe kurse e lind një fëmijë dhe automatikisht e izolon vetën, edhe ka shku pak gradualisht integrimi këtu, adaptimi, po vo nuk shkon kur. Sa vjeti ki pas atëherë? 20 vjeçare. 20. Po, Shumë e ri. e ri. Vështirë, nuk është letë, po edhe kurse ke familjen, rrethin e ngushtë, vërtet nuk kanë shtirë. Po, pa besaj. Do me thonë familjen e ki në Kosovë. Kur kanë heqë në Zvicër. Nejse, për jashtim të burrit. Edhe burri nuk e ka familjen këtu asun, edhe kështu të... Për vërtet është vështirë, se kurse ki për krajnë e familjes, se ki rrethin e ngushtë, është vështirë, është shumë, po. Normal. Edhe burri besoj si o kun punë pe me gjesit të mramje. Po. Ti që qëllu me vetëm të shpi. Po, më si lindin fëmija rënd, atër... Po, mija që tin edhe me dalë. Po, faktikisht, Gjësqysh, me njoft vendin e rritet pak e lyp lojna e sen e... Po. Ta besoj që shtu ku ka shumë vështirë. Vështirë, është vërtet vështirë, po... Me ko, gradualisht adaptosh edhe në qatë vend, qatë kulturë. Po, edhe harrohen masa qato. Po, ta mën puna. Shqipe, tje non, edhe kjo është përgjësi e madhe. None. Kjo është përgjësi. Edhe vjeher janë. Në kalëzën pak. Edhe vjeher. Që kjo janë isë me kalëzë, s'ka nevoj me vjeher ma shumë i që. Koka edhe vjerë, do me thonë e ki fëmine mëlaj. Po. Djale qi? Djali 26, vajza 19, për 20. Djali koka i martum? Po. Vajza fejume? Me 19 vjetë? Vajza? Po, se m'ka bo pytje, ma me sa vjetë je martu, i kom thonë me 19. E tash edhe kjo duhet qërtur, hajtë se s'pas ka dertë. Ne kundërshtu. Mirë, jo mirë shumë, hajtë për hajrë. Tash po pritë kem dasën për teje. Tash verës kena dorës, ma. Jemi tash.
Kallëzona pak për Besoj që familje. na lejohet shkaku i pandemisë, Po, po. se pak vështirë se kemi mendu ja dashëm të madhe, ja heq. E tash po presmi. Po. Nëse qatë pandemia, atëherë shtymi edhe një vjetë. Po pa dashëm nuk do të lajmë. A, e shkrejta qika, po mu dhe im ka mishtë edhe Jo për djallë është fjalla. Po. Qysh për djallë? Po dashëm dhe kështu. A darsëm s'ka po hala? Po, po dashëm. Okej. Edhe pe hequ darsme se vesh në barë që Me shpenzime. duhet me shi traktorin e senët e. Shqipe, me fillim na kinderue me një këngëtare edhe je një vokal i radhë në estradën shqiptare. Si e në vetën si një këngëtare të mirë? Tare e mirë, po kur tjertë e vlerësojnë, atëherë normal që jam e knaqën. Që shqytitit këtë thëmi e këngëtare e mirë ti. Ma shumë kam qef më njoft personat, njerëzit, që adhurus të mi si kompozitore, se gjitha këngët e mija i komponoj vetë, tekstet dhe melodit. Po, edhe tani kur e vlerësojnë, edhe vokalin, ajo më banë mund dëgjo mirë kështu. Shpirtnisht. Po, normal, normal. Po. Wow. Meli, qysh ka ardhë kontakti me Shqipen? Që shikesh syni. Burjem është edhe burjem është muzikant. Edhe atëherë Shqipja edhe kanë pas kontakt edhe me burrin, kanë bë muzikë bashkë edhe aty më duket se ai na ka ndikon me një hajng, nuk e di ku sigurt, atëherë më njoft me Shqipen. Edhe prej atëherë edhe tani ka mi 15 vite që jemi shoqe, edhe një fjalë thuhet, nëse një shoqni kalon 7 vite, atëherë nuk është shoqni, po është familje. Edhe vërtet jemi si një familje. E, se pas nana i këta Jo, kjo është një thënie shumë. Mi marë nga të zemë këta. Vërtet jemi si familje shumë të afërta jena. E që shokun kontakti parë që aty të gjithë ka vazhdu? Tani kemi vazhdu me telefonata, imi shku, imi ardhë, gjithmonë edhe vërtet e kam pas Shqipën që ka nevoj për dikancë, edhe kjo familjen se ka këtu, edhe gjithmonë jem mundu të jem gjithë masajna. Edhe gjithmonë a kam bejt kontakti që atëherë. Jo, kini zavencu një tjetërës familjen. Po, faktikisht. Sa mirë. Shumë mirë është me nëjë që si historia jetës të mirë. Po. Kthehem në ditët para të muzikës Shqipe. A të kujtohet konga e parë që e ki kënu para publikut? Po, më kujtohet. Kam qenë 6 vjeqare, Aha. në klasë parë. Konga e parë ka qenë Një jelek ta qep nana, kënduar nga Zyle Krasniqi. Hajde një strofë. Sa vjet i ka? Hajde. I ka 41 vjet. Unë e madhe. Ka nga s'plakët kur. O jeleku me kapak me arë, me do pika loti, me do pika gjak. Kjo ka qenë këngë e para. Sa kujtu refreti. Ani tash me mi paramenue me konë të qike vokel që shë ki kënue. Kur t'i shoh disa foto, kam këndu me një orkester, ka qenë taman orkester. Ka pas harmonikat, violinat, qiftelit, defat, një orkester e kompletume. Wow. Unë jam konë shumë e vogël mesin e krejt. Edhe se jam konë në shkollë edhe kom recitu. Po edhe recitime kom pas. Okej. Po. Ti se tekste ti bën vetë. Po. A të ka një mu që kjo si the kom recitu, a është poezia me recitu krejt tjetër se sa me po tekste për kongë? Ato kanë qenë poezi, kanë qenë vjersha të shkrume, titujt. Arabeli Vukel.
Kurse harroj, qikat e mija kanë mësu në shkollë shqipe, kurse harroj. Rabelin. Po. Ti i shkruun vetë tekstet? A i thu dikujnë me të shkru? Jo. Okej. Qësh i shkruun me kompjuter? Qështë të kam idejen. Më kujtohet diçka dhe filloj. Okej. Mili, Po, qësh po kalën me Shqipe? shumë mirë. A i një përlana i herë? Kur asnjëherë. Qësh më i kur? Vërtet kur asnjëherë. Fjallë që me kundrështua diçka asnjëherë. Vërtet. Wow. Cila full ma shumë? Shqipja. Ama kur kam ideja diçka, ose në një të lash, asa është kjo vetëm një person që e shpreh me këto. Edhe kur e kam një gjatë kam Shqipe, kam që të lash edhe kja vesh nalet në telefon, edhe Meli thët më do të me nalë telefonin, e s'kan gjysore më thirë. U kry, është shumë e gjinshme është. Vërtet, shumë e gjinshme është për çdo sen, për çdo aspekt. Me ne ta krym punën. Vërtet, ka ideja, shumë është e gjinshme, e gjithanshme. Kursin i përla për 15 vjetë. Jo, valla, unë s'di asë njerë që kena pas një kundërshtim, a diçka, jo. Halal. Shqipe, këtu tekstet si i bën ti, a ja kushton jetës tonë, apo i merr dikun, duhet me ndëgju një rast, ndëgjon një rast, apo duhet me kujtu që ke ndikun, apo vetë hajt, Jo, vetë. Binë nërman edhe i shkruan. Po, ka dhe disa këngë që ja kum kushtu vetës, po ose më kujtohet një rast, apo nëse më kujtohet dikush që janë i qift shumë i lumtur, edhe më kujtohet automatikisht teksti, se qysh kish mu pëlqy ki tekst, edhe kjo melodi. Ako ka një histori që aty si po të kesh syni, ha? Jo, po i shoh, jo. Po ka raste. Na i kongë dhimbshme, ku i merë ato idejat? Hajde tash përgëzime për, po a i merë pe i vetë-vetës nashta i e mërzit një ditë edhe po ndodhin edhe këto, po ndodhin. Okej, shumë interesant. Tash edhe me kohë me siguri i e mësu, se e din shka knohet, shka ngohet. Po. Shumë mirë. Meli, pak për jetën tonën kemi nëje. Qysh pi kalën ti një ditë? Një ditë e jotja? Dita jeme është si zakonisht, si qëto nanë, normal. Po një stykur për vetë, sone me 4 fëmijë, angazhimet e mija, plus asaj punoj, mramje. I ki fëmijë në shkollë? Po. Okej. Angazhime si qëto nanë. Po. Po nënë edhe shkën edhe në punë? Po shkoj për aras 4 punoj mas dite, dhe ra 10. Gjatë asaj kohës, gjatë ditës jam me fëmijët, mramje kujdeset burri për ta. E kam gjetë, e kam akordinu kohën që ashtot që fëmija mës me med vetën. A të ndollë në i herë si nuk shiesh me burë një javë ditë? Po, bile Shqipja kanë javën e kalume dhe kjo po spjegon të fartime, edhe po mësat më burri s'ma ke tregu që t'im, thash ku me ta tregu që s'ka një javë s'po të shoh, se ndodhë ka njerë 10 minuta dalu në prase me ardhë, atëherë kur dhvje gjejnë gjumë, kur shkon janë mëngjesë më lënë gjumë, edhe shkon java vej vikendit kur e shoh. Thash ku me të tregu ty kurse nuk të shoh. Tha dush me më shkru SMS me më tregu. Kalzëm të shka pranej, jeta dhe shumica njerëz është ashtu, dhe shumica familje në Zvicër është ashtu. Ku jetë është një? Po tash është pak problem, vërdet është vështirë, vërtet, po qa me bot është duhet. Mja bo qysht buhat, ndryshe për shkak fëmijëve është problem. Ama dhe pa punë nuk është mirë, nuk e shoft arsysh me një nanë veç në shpi më mirë me punë të shpis, me fëmijë, mu nuk më pëlqen ajo, pa e pasa një pjesë tjetër, që një pjesë tjetër tjetës më mirë edhe me diçka tjetër. Po t'i kush edhe nuk është i bume, dhe unë e thëmë të nahet, unë si jam e bume për gru të shpis. Si jam e bume për më najt vesh në shpije me po të shpisi, së mdo këtë, di, zahër si është e pagume ajo punë. Sigurisht. Shqipe,
Sa kohë të vynë ty me shkru një tekst për një këngë? Jo. Nuk ullna unë më ullë dhe me mendu se çka me shkru. A një e qysh për Aty për aty, më kujtohen fjalt, e shoh se sa po përshtatët, strofa parë, e dyta, fillimi, mesi edhe përfundimi i strofës, që t'jetë një histori. Nuk do të tham tash një histori, si që lexojmë në libra, po, duhet me qene kompletume, me pak fjalë, po t'jenë të pastra, t'jenë të qarta, që t'i prek shumicën e njerëzve. Kjo është. Okej, pra ç'është duhet me i paramendu une? Vjen ideja, edhe Po, e kujtohesh për fjalë, a shkojnë këtu krejt derisa të përfundon një këngë 10 minuta, a 2 java, qysh? jo. E bon si jam këngëtare, nuk e di. Një gjysore derisa të kompletoj. Gjysore. Se tani tham jo që kjo fjalis, po përshtatët me këto t'ja gjoj një tjetër. Aha. Një gjysore, ha? Ta prap që aty. Po nuk janë krejt njerëzit njëjtë. Normal. Se tjertë këngëtar e paguajnë një tekst ku me ditë se sa. E une nuk e bëj një gjotë tillë. Edhe ma interesantja është se shumica e këngëtarëve shkojnë e paguajnë një tekst me një shumë të madhe, vetëm e vetëm pse është i njoftun ai person, ai kompozitor që e komponon. E nuk e vlerësojnë, për shembull, që teksti jam kish me qenë ma i koordinun për atë kongë, se sa i ati tjetrit person që komponon që sa kohë gjatë, që ka bo emën. Po. E që të gjona duhet me ditë pak dhe njerëzit mi vlerësu. Po. I vlerësu. Kjo ka sikur të moda. Ti pagun emnin e Po, fistonit, e qontës, e pantolla, emnin e njëjtë koka që kjo. Se pas na ditune. Apo Po, ti shumë shpejt. edhe puna kur vjen të komponimi, të realizimi i projektit, të realizimi i komplet kongës, nuk kam nevojën e me shku me pagu një vokal me lënë diku me ma komponu kongën për 1.500 euro, kurse ka studio shumë janë më të mira, që edhe me 200 euro mbulohet komplet, edhe nuk bëj shpenzime shumë, edhe e kam të drejten me kërku disa herë derisa mu më pëlqen ajo. Derisa jam unë e kënaqshme, më në fund dhe tham, okej, tash mjafton. Okej, ti mas pari, po mbinë shumë sena nërmand, mas pari ti pas ke ideja shumë, ti shumë shpejt përfundoj keni kongë. Se s'peqet në albumat ta prap, hajt njënën mas tjetëre. Po kushtojnë albumet, se unë 3 albume i kam të mitë, edhe mbi 25 këngë tjera, veç albumeve. Klipe. Luj bre në lot të hajtë se fitë. Me provu fatin. Mirë i shkon. O këtu pare Me të fitu. shkreta bre. Ha. Edhe tjetra po me intereson. Pra nej, ti pi përfundoj ke tekstin, pi përfundoj ke shumë shpejt. Sa shkon të në qitë deri sot, tash pëmërsisht pare. Sa ko shkon dhe i sot del një kongë, të përfundohet me dal. I ki paret. Kur ti ki parët, për një javë ditë, Okej. për një javë ditë del. Teksti dhe melodia i marë përgjithsin vetë, në studio vokali e përsëri disa herë, tjetri e bën orkestrimin, Do me thonë edhe Klipin- melodinë e bën ti vetë. edhe nuk është kjo punë e komplikume. Se ti Kur ti kesh parët, kjo shkon shumë shpejt. Unë përgjësi, ku ti kish parë të shkojnë të në Regionat. Ja qëtë edhe katin e 2 shpize, katin e 3, 6, 10, cilën dush. Po. Po. Tekstet edhe i here, kur ti shkrujsh, është okej. Po, kur i lidzën, a ta qesin ka një herë mjegull? A jo, a? Ka ne? A S'të kuptova. qëtë mjegull ka një herë? A qëtë sërnisht, a s'del kurqysh, jo. ku ti lidzësh? Jo, Okej, kurse e di tekstin. okej, mirë shumë. Më të thonë drejtën,
As nuk i shkruju në tekstin diku me morë me shkru si dikush që e qetë në fletë. O, Jo, qysh? i di, Në men? po në men. Po ti ko ke kompjuter maj? Jo, po, si une nuk marrë lapsë dhe fletore dhe mu ullë tash me mendu se qka me shkru. Ndodh jam të pastru, ndodh jam në kuzhinë. Edhe më kujto diçka dhe e komponoj. Kur gjo dhe thamë, okej, që kja po më pëlqen, që kjo? Edhe kaq. Hajte, jetu E fshine. boj një tërmin në studio, edhe me një hermel, a mund është më qu dhe në studio se kam një kong të ri. Interesant. E pse prani s'ki shkrua le akon për fshisen, ku ti është të fshije? Hajde, fshisa jeme! Shumë interesant ko ka puna jote, një me je shumë unike. Shumë. U po më pëlqen. Që ta do shta me dvet, bash më kujtu, po përmena ti vet aknën, tu i bo punë të shpisa, aknën edhe nërtush? Po, knoj. E qa aknën nërtush? Po, kongët kur të kam në ide, qësh me komponu. Se s'u më pengon kërkosh aty. Ideja ma e mira, si të pëlqen ty mas shumë ti që ajo kongë si o kriju, E kur t'jom të fshi, une, zhurma e fshisës të rrymës, edhe aty për aty, derisa jam të pastru, edhe më lindin idejat, se jam thjesht, nuk e di, jam ashtë që, gjithmonë e kom bot njëjtën. ani pranej ti pëse s'ponan si me shku me fshi. Ha të fshim ati mu banesën, lëshoj e fshisen sa herë të dush. Edhe të një majën e ty edhe ti. Mili, po të këthejem të ti se po të luti unë është, s'po të uashtu. Ska lidhje. Je e lidhën si shuqe me Shqipen. Shumë. Edhe t'i shka tjetër? Ajni edhe t'i shka tjetër? Jo, veç shoqe. Veç shuqe, po ti që shartë puna për minimu Shqipes ti? Me kunës ti e si kujtestare di qysh? A kjo është veprim shoqnisht? Po, shoqnisht, vërtet është shoqnisht. Pa kur fare interesi. Wow. Me sunte ko ka një emision si nisi me kongëm la mu po zonë, nuk e di, veç shumë mirë. Shqipe a kënon veç Shqip, a dhe gjumë tjera? E o veç Shqip. Veç Shqip, a ne që shtot? Jo, veç Shqip. Jo, Se veç kesh në Shqip. gjumë tjera? Se mendova, se jo. Që ti dush me kënu Nuk edhe di. Shvicër tyq, mund dar trap. Ja, nuk di. Nuk di. Hajde edhe i herë bre me kënu, se shumë kom qef me kënu ti. Shumë kom qef me të nëje, se një me e ki një zonë shumë të bukur. Një kongë si e kënën, është edhe tu po drejka darë këti kënën? A veç tu fshin? Veç shka të më kujtohet një ditë shka, se jo. E cilën kongë e ki Nuk ma do të për thotë që unë e qefi? tanë kohën rritu të i këndu. Po ti si që është në mëngjes, dush Jo. me kënu e te i mërmjes. Jo, shkon ndodhë që shkon një javë, unë edhe nuk këndoj. Po. Se nuk është, pa tjetër, më varet këtë Varet për prej disponimit. Po. Për disponimit kam angazhime shumë, nuk do të thotë, E ki një kongë se e ki më të shumë ti për qefi? më të shumë të për shefi. S'di që me thonë. A një s'ka lidhe. Ka lidhe ki kënuar. Ki kënu bollë. Ajtë ka një herë një me disponimi duhet. Po, Kalojmë prej muzikës deri te jeta jote. Se ki edhe një jetë tjetër si s'ka lidhe me muzikë eq. Është një temë shumë interesant edhe ka të bëj me humanitet. Sytë kërkojnë dritë. Kalzana pak rreth që sejne, shka është kjo qysh u bu. është emri i shoqatës tonë, shoqatë humanitare Sytë kërkojnë dritë, me Selin Lucern,
është shoqate të verbërve, ku i ndihmojmë i përkrahmi verb në Kosovë. Në Kosovë. Okej. Shka të shtyni ty mi formue shoqaten, si të kërkojnë dritë? Vetvetja. Unë e vetë kam damtime të mëdha të pamë, edhe në shumë të në raste edhe prezentona që jam me verbër. Edhe kjo ka qenë arsyeja themelimit të shoqatës. Edhe kur personat e parë, kur unë ka lind ideja me themelu shoqatën, ka qenë Meli edhe bashkëshorti i kësaj. Wow. Po. Emnin, kush e ka zbulu emnin? Vetë. Ideja ka qenë e imja, sytë kërkojnë drejt, edhe që jom betu që asnjë person nuk kam dëshirë me mashtru, mi thonë që po të ndihmoj, po vetëm që ku e shoh që ka mundësi, nuk ka me kursy vetë-vetën, po as stafin e shoqatës që i kemi 15 antarë të stafit, krejt janë të gatshëm me ndihmu, mi përkra personat me aftësi të kufizume, se shoqata është e të verbërve, po paralel i ndihmojmë edhe kategorive tjera, si Down syndrom, autism, handicap, shurdh me meca. Mjeli ti do është me thonë dishka, po të ndërprejva fjallin. Po, ku ke atë temat e fillimi shoqatës, ne vërtet unë personalisht kam shumë angazhime, po i kam thënë Shqipës se kam e të përkra dhe i pikën e fundit. Kam e konë për anteje, për çfarë du shkiri nevoj, kam e konë me ty. Pa e pas mailin, tjerë të stafit, dhe nuk është let vetë me dëpërtu. Normal. Unë e vetë nuk muj, pa përkrahjen e këtyne, jo. E ki pas mbështetjen të Meli. Mailin e kam disi shumë mashlirë, normal se jemi mësu, kur e kontaktoj Melin e tham, Mel kemi me shku diku largë, më duhet me shku tjetër kanton, edhe pse ka angazhime, obligime të familjes, po munohet qatë kohë me gjetë, edhe mas me thonë jo, që me shku edhe me kry qatë punë, më këthy në shpe me vazhdu punën. E jo me metun e puna sodit me metë për nesër. Jo. E ka vullnetin, tash kur është një person humanist, atëhere e gjenë kohën, e gjenë vullnetin, e gjenë gjitha. Po. Amon puna që ashtu është. Meli, qysh e ki prit hapjen e shoqatës, si të kërkojnë dritë? Po, mirë, kur nis me një vullnet edhe kur mendon që kemi ndihmu dikan, edhe normal që e kena pris shumë mirë, edhe deri tash ka shku shumë mirë, gjithçka ka shku në rregull. Që sa qilë shoqata? 7 vite, Shqipëra. 7 vite. Çfarë roli lun ti aty? Unë jam antare stafit, po ma shumë jam përcjellës e Shqipës. Okej. Shqipe, sa ku në vështirë me funkcionu shoqata? Se minimu dikujt du është me pas dishka, me shka ju nimon njerëzve, edhe ka furnizohesh, apo qysh furnizohesh? Po që gjdo fillim është i vështirë. Gjdo fillim është i vështirë, se ka shumë shoqata humanitare. I themelojnë shumë shpejt, po edhe nuk e lejnë shumë kohë gjatë, se shohin nuk funksionon. E para është se çka duhet me pas besimin tek njerëzit. Kur tjerët besojnë, atëherë është pak ma lehtë. Donatorët në mbajnë po organizatën. Okej. Edhe me shka, du me thonë me shka ju nimon njerëzve? Ju nimon... Pajisje.
Okej. Pajisje, operacionet syve, edhe pajisje. Tash ka llojet ndryshme, ka shumë varianta që mundesh me ndihmu. Po. Po. Shumë varianta. Ka edhe shumë institucione si jepin material Po. për me ndihmu. Amo ato duhet me shku mi marë, ato Duhet me duhet shku mi me marr. pas vendin me... Me organizu, transporti kushton. Po, Ka obligim është obligim. e qysh donatorët krejt e financojnë. Dhe përkrahja është e madhe, për shembull kur kemi një diçka, me përfundu një aksion shumë shpejt, atëherë nuk presmi edhe kërkesat mi drejtu te donatorët, edhe stafi është i gatshëm. Jemi 15 antarë dhe ja dalmi. Wow. Po. Që mas me lonë nëse është diçka urgjente. Po, po. Wow, i paske do njerës në rreth, shka fantazi. Po. Nëse të dyat, se mas pare e kini njëna tjetërën që ja, Po. ka dukat. Isha. Meli, Shqipja, rrjete sociale. Ka shkru për ty. Ka falendëru për shoqnin edhe korekcin. Qa po thuti për qëtë koment? Falenderoj shumë për vlerësimin. Edhe vazhdoj të ndihmoj, ta përkroj. Kom pa në rrjete sociale pare pak ma heret, verës për detlindje tonën. Po është edhe më pëlqej, një shkrim një shkurt, po shumë e vlerë. E shumë pëlqej. Shqipe, a ka njerës që bashkëpunon, apo që janë të gatshëm me kontribu jashtë stafit, jashtë donatorëve. A ka njëherë një rast, po du me cek tamam, si nuk gjonë kërkon, si e ki njoftej që tash, si jam ka ti qysh mi përshkru. A të ka ndonë një rast si nuk i gjithë kërkon pej këtyne si normal qesin, pej donatorve, pej stafit, si jënë të gatshme për me mbuluhe financiarisht, a ka dhe tjetër kush, si mund është me gjithë. Po. Po. A të ka ndonë na i herë? Si nuk i mujt me... Ka ndodh, kur për shembull ka qenë shumë e madhe që kemi pas me pagu. Qaja, po. Po, edhe buxheti ka qenë i vogël, ka qenë fundi i vitit, se gjithmonë fund vitit është pak ma vështirë, se qaj buxhet çka është në xhiro llogari, ato e shpenzojmë ta në vitin. Dhe kështu që startojmë prej vitit të arshëm, për shembull, dhe ka ndodh, po ka ndodh. Po nëse një telefonat shkurt e kom bë dhe kom thonë që na duhet përkrahja, rasti është ky, ta argumentoj, edhe nuk ka prit personi me thonë jo, vetëm ka thonë sa duhet. E ka marrë përgjegjësinë komplet pastaj vetë. Wow. Po. Do me thonë pas ka nevoj edhe ma shumë për mbështetje ma shumë. Shoqata. Ka. Lirisht mund një më drejtu kamera. Unë e flasë edhe në emën të stafit shoqatës, sytë kërkojnë dritë që bashkëdhëtarët që janë këtu, donatorët, që ata në mbajnë neve si shoqatë, që me të vërtet ka nevoj shumë për ndihma në Kosovë, familjet e varfëna, nuk do të thotë që ka nevoj për ushqim, se pa ushqim nuk jetë askush, po ka nevoj edhe për ndihma tjera, operacione, pajisje, e kështu që i shkon shumë e rrugës, shumë e drejt, që të na përkrahin këtë drejtim. Ku mundën me jo gjithë shoqatën? Në faqen e shoqatës në Facebook, Sytë kërkojnë dritë, në Instagram, Sytë kërkojnë dritë, në web faqen, që web faqja jonë është www.augensuchenlicht.ch. Okej. Me thonë,
ka nevoj që kjo shoqat për mbështetje gjithë www.augensuchenlicht.ch edhe në Facebook edhe në Instagram, se ke kam Syt- hupe emni Syt kërkojnë dritë. kërkojnë dritë. Mu po më intereson edhe çish është transporti për atje, se edhe që kjo është një shumë e madhe, kushton, a i keni juftat, stafit, a Stafi, donatorët. i Është shujnë një vetë? shumë e madhe, po është një shumë e madhe. Tash para 6 jave. 6 javë, po. Kemi dërgu një transport me pajisje, shtretër me rrymë, karroca elektrike, karroca normale. Ka pas shumë lloje të ndryshme të pajisjeve në transport. Ka kushtu transporti 3.500 euro, edhe i kemi mbulu gjitha, i kemi dërgu atje në Kosovë, kanë profitu personat me aftësitë kufizume, gjitha ata që kanë pas nevojë, që edhe prap do t'i mbështesmi, nuk do të thotë se ka mbet o shku transporti edhe mbet me kaq. Po. Jo, i kemi parasysh. Normal. I kemi parasysh. Mili, rreth familjes the, jenë pun, i ki fëmin, sa ko ki për familje edhe sa kanë nevojë ata për ty? Por gjatë ditës jam me fëmijët, gjithë ata janë në shkollë, po të më thonë të ora 4 jam në shtëpi, mirë me ta, me punë shmes, me fëmijët. Tani për orës 4 shkojmë në punë, dhe ora 10 gjej kohën edhe për fëmijët. Mas ka nevoj fëmija për ty, veç burri ko ka met, mas. Ja bëjmë qarën edhe aty. Kjo gjenë... Po edhe ty Kur e gjenë met mas kohë për i për burrit. mu, Njejt. Normal që gjenë edhe për... E? Ani qetash, ti edhe në pun, edhe fmi, edhe po gjoj ke... Ku pi gjonë vla, kohën të në Shqipër-Shqipen? Kur e dënë diçka ose në vullnet, kur ki gjenë ko. Po, ja po. Mirë e ki, jam shumë e takurtit. Shqipe. Ta është ti, o shku para 6 jave, kamioni besaj. Me kamioni kini qu. Po, Mrin atje, sa janë të knaqun. Me këta, që shtojnë, me këta sena si ja u ki qu. Pajisjet. Pajisjet. Po, pajisjet, aj, zotin, në rojtë më falë. po janë të knasë, jo... Sa janë të Janë të knasht ata? knaqun, normal, se që ata që kanë pas nevoj, kanë po kërkesën edhe e kanë pranu pajisjen. Po, Qa kanë pas nevoj, po, e kemi depon tonë atje, tash e kemi edhe degën, e kemi hapë në Kosovë, që? kemi edhe zyrën, Wow, e Ku është zyrja? në Suharik, okej. me Selinë Suharik, se zyrën na i ka ofru komuna Suharikës, po në shfrytëzim, tash edhe degën e kemi hapë, e kemi pas hapjen solemne të degës edhe të zyrës bashk, me 23 tetor, ku Që ka tash qenë frek, java Shkopi i Bardh. Edhe e kom caktuar ditë që me qenë, Shka i bjen kjo Shkopi i Bardh, nuk e di. është java e të verbërve, në gjithë në barbotën. Në qysh se pas në ditë, në? As se kom një, as kom ditë. Po, jo, Interesant. është java Shkopi i Bardh. Pas ke gjithë pikën kur duhet me qilë. Po. Mirë shumë, mirë shumë. A, ka ra nërmën në i herë një kongë mja kushtu shoqatës. E kam si ide, edhe do ta realizoj. Edhe këto. Pi presim Shqipen me një kongë. Me një këngë çka e përfshin humanizmin. Po. Po.
shka presim pra tjetër, prej teje në të ardhmen. Ku e shohim Shqipen në vitin 22. Ma shumë me kohë, ma shumë me humanitet, ma shumë non, ma shumë ngru. Ku? Ka ideja shumë, kam ideja. Nuk do të thotë se tash merrna me shoqatën, me muzikë, edhe jam edhe studente e psikologjisë. Wow! Se mi thonë dikuj në këtë mosh, pa ja ka qenë ëndra ime, edhe kom dashtë duke pas kontakt me shoqet e mia që janë të verbta, kanë damtimen të pam, ato studiojnë. Edhe ka qenë dëshira jeme që edhe une me qenë një pjesë e tyne, edhe me pas se sa vështirë një person që ka damtimen të pam, mundet me studiu edhe me ja dalë. Qysh duhet me i paramenu une ti në studime? Tash ti me pa me licu nuk she. A u të me mësue gjuhën me licu me gishta? Jo. E qysh? Jo, po ndëgjoj. Ndëgjoj. Okej. Dikush i lexon materialet edhe unë i ndëgjoj. Okej. Ti, do me thonë, i studion online? Shkon në shkollë? Jo, thoj shkojnë se studioj në Universitetin AB në Prishtinë. A në Kosovë? Ti pasu? Edhe u thoj sa herë kam provime. Nëse nuk muj me qenë në provime atëherë kyqem online, kur janë konsultimet. Është ajo drejta, ka drejt studenti nëse është jashtë vendit të jetu. E kështu që deri tash, mirë ka ecë gjitha provimet me afat, i kom kalu. Nuk jam as ma e dopta, po as ma e mira pi studente, jam e mesme. Po me mësu ku mësu shumë. Ta mon puna. Po mbe Diçka tjetër është që kur mësën, edhe e dinë se qa ki mësu, e tjetër është kur vjen puna mu shprej. Se atëherë, edhe ndodhë që edhe del prej menve krejt. Edhe hutu është. Normal. Mili, kalzona një ngjarje me Shqipen, një shku dikun edhe ka ndodhë dishka si të kam jetë në mandë, asë në Kosovë, asë në Zvicër, po i një shku dikun edhe i një kun vjetëm, mon në mend dishka një ngjarje, dishka interesant, me kisha me kajta. Me Shqipën do dhëtojmë shumë. Vërtet do dhëtojmë shumë, çdo vetë shkojmë dhe një pushim, po me diçka ma konkret, s'po më kujtohet diçka. Milano njëherë kina pas shku, në Venecia i na konë, vërtet, edhe jemi këthin Milano me në hangër dark. Edhe, veç e kemi parku kjerën e kim lonë, edhe hes kem këshyras rrugas, ku e kim parku as heq, edhe jemi shku, kem hangë dark, kem shetit, hajde tash me qëtë kjerën. Edhe jemi këthy me lyp kjerën. Me taksit, me lyp kjerën, në zdeshëm as adresa s'kur gjom, dhe në 12 natës një 2 orë, po jena silë në për Ka Milano. qenë interesante, mu ka kujtu, kur e ka parku kjerën Meli, kur kemi hecë për skaj, ka qenë një qeshme të rjedh ujë. Lypi qeshme. Jo, o shumë interesant. Edhe jemi sjell, edhe unë të i thonë Melit, oj Mel, e di që kemi kalu për skaj një qeshme. Kjo thike, po, kur po shkrit e qeshme, jam po shkaj edhe të kjerë. Ama për me kështu, pas momente që kemi keshë, po dhe vazë banëm ta në Dhe dikur. kër kemi shku të qeshmja, i kom thonë Mel, tash kjerë i diku, që tu duhet me konën. Se atëherë, kur t'je hutume, nuk të kujtohet se dhe qa ka pas afer. Normal. Po ajo zhurma e ujtë, më ka kujtu. Dhe kjo ka qenë se e kemi gjithë kjerën. Jemi këthuj pak vënë, po. Si lu pështillu në për Milano, ku. Merë taksin.
Nëse do kënes dëshë, i dis kisha ma cfar rrugë u konë, hiç s'kisha ide ma. O, sët. Që kemë më kujtojt, që ras pak ma, kështu diçka ma shumë Ma merë menja si kini shumë sena me kalzu. Kështu për me keshe, po, zakonisht ka të shkoj me Shqipin, këtë shkoj me veç dhe me majtë barkin që të kesh. Pra në Shqipe edhe ti, një kujtim dishka, një ndodhin është ta, një koncerta, dikun, a ki knu dikun e ki harru tekstin, a kalzona në një ndodhi edhe ti? Ndodhin këto. Ndodhin kur jam të knu. Edhe vjen automatikisht, vjen një fjallë tjetër zavendësim. Edhe nuk nalë, da. E mos mu përshtatë zavendësimi. Po s'ka lidhje. A jo? S'ka lidhje, aty s'kuptojnë krejt. O bash për do kam javnu me edhe në kontorve, unë e pi që të ashit. Po, E me kur ngushta tonë diku live, shumë letë e zavendëson me një fjallë tjetër, që ka i përshtatë, diçka. Ose veç banë dhe e kalon. Sa interesant. Interesant ko ka kjo punës, pas në ditë. Ja, ndodhin edhe këto. Edhe një rast tjetër po më intereson. Me siguri ka kur kisjell pajisje, ndihma, edhe i kish prenda edhe të kamet në men. Ja ka nis me kajt dikush, janë gëzu shumë, e të ka prej këty thellë. Atë kamet na janë... Ka raste. Ka raste. E din në janë? Ka ndodhë një rast që kanë ardhë nga Fushë Kosova, edhe vajza ishte me aftësit kufizume, nuk e di çfarë moshe ka qenë, edhe e kanë prit një karrocë, ajo ka qenë, nuk ka qenë elektrike, po ka qenë, e ka pasat komandën që me shty, ma letë. Edhe tash ajo karrocë nuk i bëjke asaj vajzës. Po ajo dojke me gjdo kusht, se i kanë të regu që po shkojmi në Suharek edhe me marë karrocën, vajza ka qenë me prindit. Edhe më ka ardhë shumë keq se e ka provu karrocën edhe nuk e ka pas për shamull, nuk ka qenë e përshtatshme për gjendjen e saj. Po. Edhe ta në kohën e këqër të karrocën edhe u mundojke me thonë që e du me provu edhe një herë, se ndoshta më përshtatët. Nuk e di me premtu këtë familje se kum premtu, që me shpresu ata, po si të mipet mundësia parë, rasti parë, karroca ka me shku për atë vajzë. Po. Qysh është jeta, ka njëherë Po, mrekulli, ka njëherë sfid. Rritëm në fund të misionit, ki me shtu në i santë Shqipe, a ki para me ndu në i santë si që të me thonë gjithë qysh. jo, vetëm të falenderoj shumë që na ke ftu në mision, kemi pas mundësien se do pak me të regu për vetë vetën, për shoqnin tonë, për stafin tonë, për kolegët e mi që janë këngëtar, kompozitor, i përshëndes gjithë dhe ju falenderoj shumë, shumë që na keni ftu në mision. Ndërë qofsh, unë të falenderoj si erdhe, mjeli ti a ki me shtu në i santë. Disha me të falenderu shumë për ftesën, me shtu s'kam kur gjallë, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që isha këtu. Me ndërë qofsh. Faleminderit që ishit pjesë në emisionin epi, në të fazyri në Zvicër, edhe emisionin e përfundojmë krejt spontan me një strofë të kongës Shqipes. Një kongë. Një strofë një kongës. Se sot jënë kam shtjela në fjallë, nuk e di pse.
Ti mendon se s'kam kuptu se tjetrën ke dashuru. Fjallët e tua si besoj, as njëherë s'trego njësoj. Osë më gënjen mu, po gënjen vetën, ma mirë thua, jetë vërtetën. Oh, pasha Zotin, shumë gabon, nëse drejt nuk më tregon. Ti mendon se marrvesh, gjithmon gënjesh, tra del në shesh. Wow, bravo! Faleminderit Shqipes, Melit, faleminderit teleshikues, si apet keni najt me njeve edhe meta mi u thonë otën e mirë, edhe shijem tonën tjetër. Otën e mirë.